Çka? Ki bo be, ki bo be, edhe ki rrejt një punu me mshti kundër Klodit edhe Elionës. Po, Po Arditi, se Arditi ta ban 8 me 2 ti po rrejt që të zhuj. Eliona i ka thonë Klodit, Eliona i ka thonë Klodit, po, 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 po. Eliona i ka thonë Klodit, Fjalen, pse i këtë Benita? Kush e ka thonë? Kush? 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 Ban be. Kryte fëmijët tu. Ban be, ban be. Jepi la. Jepi, ban be. Qa mëre me qef? Me qef, ban be. Bëftysh. U më me qëti kundër Elionës. Si që ka ba aj? Qa që ka burra që jeni? Je dyftyrsh. Ja, ja, A, a pra, hajt, pra. Qa me fol me ty? Ti, ti, ti s'ke pik argumenti. U trajtu tema në prime, apo të me vazhdu me të temë? Kushtrimin, qa me bo, mami Se s'ki sen, Ludo. Po, mami jam vjen edhe Nothing belongs to you. Po ta thome në stil hollywoodian. Nothing belongs to you. Nuk ke kur gjo tonin këtu. M'vjen shumë keq. Dulën edhe renat, je.